filozofia ka nisur të kapi ekstremet e mundjes njerëzore. Që në kohë e paganëve, kur njerëzit shpikën perëndit, te greqët e lashtë, të cilët shpikën harmoninë, shpikën ata perëndit e tyre, por që dalloheshin nga perëndit pagane, si Thoë, Erai e tjerë, perëndia kryesore ishte Zeusi. Deri në ditët e sotme, maja ekstreme të filozofisë evoluojnë në të gjitha drejtimet e jetës. Filozofia e mendjes, filozofia e gjuhës, filozofia e shkencës, filozofia e matematikës, metafiziologjia, funksionalizmi, teoritë rastësore të referencës, eksternalizmi semantik, realizmi internal, logjika logaritmike, unitarizmi, pozitivizmi, të gjitha këto ecin në një paralele të barabartë. Dhe një filozof populist në bisedat e tyre, në leksionet e tyre, gjithmonë i vinë dhe referohen gjithmonë teorisë së Kantit dhe teorisë së Hegelit. Ose objektivizmit të Husserlit. Dhe kur vjen puna për të pyetur në ekziston Zoti apo jo, shumë nga këta filozof të mëdhenj por dhe populist i referohen në gjithmonë Einsteinit, shpikës të teorisë e relativitetit, duke thënë se ai mendon se ekziston një Zot, por nuk e personalizon atë, nuk i jep fytyrë atij. Ndërkohë që secili nga këta filozofë do t'japi mendimin e tij personal, jo t'i referohet gjithmonë Kantit, Hegelit, Husserlit, Martin Heideggerit e tjerë, dhe të mos japi idenë e tij personale. Edhe në libra që kanë shkruar më shumë, domethënë ka referenca se sa del mendimi autentik i një filozofi. Kjo sa i përket pjesës së dytë.